punë të flasë, sepse realisht kam gjanë. Kam shumë gjanë, realisht, dhe di që të shohë, të kuptoj që ke një anë shumë të mirë, që asë kush nga këta nuk dojë që të ta nxjerrin. Nëse do të bashdo shku si që je, mos të influencon nga fjallë të tjerëve, se asë kush nuk të ka gjanë shumë se unë të.